Zonja dhe zotrinj, jemi bashkë në hapësirën e intervistës, ku sot do të diskutojmë rreth turizmit në Shqipëri. I ftuar sot në studio është zoti Feriol Tozuni, ekspert turizmi. Faleminderit për ftesën që erdhët dhe pranuat. Përshëndetje. Atëherë, me 1 qershor Shqipëria startoi sezonin e saj të ri turistik. Ishte një vit i goditur nga pandemia. Ishte gati për të filluar duke pasur parasysh dhe ndryshimet e reja që erdhën? Atëherë, gati është një fjalë e madhe për të thënë, sidomos për turizmin në Shqipëri, industrinë në cilën ne kemi kaq vite që luftojmë për ta vënë deri diku në vi, por ishim deri diku të përgatitur për atë çka na priste deri në një farë pike. Them deri në një farë pike për vetë faktin sepse ne prisim që të kishim një fluks, por jo atë fluks që ne kemi sot. Ishte një fluks i madh. Atëherë, duke qenë se këtë vit u hapën kufin dhe Shqipëria nuk ishte ato masa që kryesisht vendet tjera i kishin, kufint ishin të lirë. Mendoni që ky ishte një ndër faktorët kryesorë që kanë ndikuar? Ky ishte një ndër avantazhet më të mëdha që ne kemi pasur në këtë vit dhe në këtë sezon turistik. Për vetë faktin sepse ne, Shqipëria edhe Turqia, ishim dy vendet e para të cilët hapëm kufint për turistët e huaj pa vënë kushte. Pa karantinën, pa kërkesën për tampon negativ, apo pa kërkesën për vaksinim. Këto ishin disa nga pikat, mes të tjerave dhe atraktiviteti turistik cilin Shqipëria kishte vite që e reklamonte në tregun ndërkombëtar, bën që ne sot të kemi një fluks të paktën nga këndvështrimi im personal mbi 50% më shumë se sa ajo që ne kishim pritshmëritë më optimiste në fillim të sezonit turistik. E qartë, ky fluks turistësh që erdhi në Shqipëri, me çfarë pakete turistike u prit? Kjo është një nga pikat ku ne çalojmë më shumë. Ne çalojmë më shumë sepse ende jemi një treg turistik i pastrukturuar mirë, ku bashkëpunimi mes agjencive dhe bashkëpunimi mes aktorëve të industrisë turistike lë shumë për të dëshiruar. Me këtë duhet të them faktin që, apo duhet të evidentoj faktin që njësitë akomoduese, hotelet apo edhe njësitë të tjera akomoduese, akoma nuk e kanë atë lirshmërinë për të bashkëpunuar me agjencitë, po tentojnë gjithmonë që të kenë shitje direkt apo kontaktin direkt me klientin apo me turistin. Dhe që të formohet një paketë turistike e mirëfillt, duhet të jenë të gjitha aktorët bashkë. Transportuesi, linjat ajrore, transportuesi toksor apo dhe detar, njësitë akomoduese, restaurantet, pikat turistike, muzet, që si vjetë qeveria shqiptare i ka evidentuar dhe i ka dhënë mundësin që të blihen bileta hyrëse me çmime më të reduktuara dhe të blihen edhe online, pra janë ofruar disa lehtësi, por prap lë shumë për të dëshuar. Ajo çka ne kemi ofruar si vjet ka qenë lirshmëria e të qenit një turist apo me pushime, ashtu si që ka qenë për para pandemisë. Pra, njerëzit ishin të ndrydhur dhe shkonin në përvëndet të tjera si që ishte Greqia, ata që kishin mundësi, apo si që ishte Spanja dhe Portugalia, dhe ishin të detyruar që të ishin me maska në plazh, që të ishin me maska gjithandej, që të kishin vaksinat, që të kishin tamponet, apo pengesat të kësaj natyre. Në Shqipëri ata ndjeshin si për para kohës së pandemisë, ku mungonin maskat, të paktën në plazh, ku tamponat mungonin, apo nuk ishin të nevojshëm, dhe kjo e tërhoqi. Normalisht që filluam sezonin turistik me çmime relativisht të lira, më të lira se sa 2019, goxha më të lira se sa 2019. Kjo për të tërhequr turistët. Gjithsesi nuk kanë munguar dhe çmimet e kripura, shpeshherë kemi pasur që, se mos në zonat e jugut, qytetarët vendas, sepse të huajt krahasuar me shërbimet janë shfaqur të kënaqur, por vendasit kanë gjithmonë rezerva. Okej, normalisht që ne kemi rezerva sepse ne synojmë që të kapim pika turistike më elitare të Shqipërisë me një buxhet sa më të reduktuar. Pra, kudo që të shkoni në botë, keni vende, restorante, bare, hotele, të cilat kushtojnë edhe 20 euro, po të cilat kushtojnë edhe 15.000 euro nata. Dhe ne duhet të orientojmë aty ku kemi buxhetin. Do thoni për kë janë këto çmime të kripura, janë për ata që mund t'i përballojnë. Krahasuar me standardin e Shqipërisë në tërësi dhe të shqiptarëve, ju duket çmimet normale? Deri diku me atë trend që u formua si vjet dhe me kërkesë ofertën që e bën ekonomia e tregut, deri diku në pjesën më të madhe të rasteve çmimet ishin normale. Normalisht që abuzues ka, abuzime ka në çdo vend të botës, jo në Shqipëri. Aq më shumë që ishte edhe kjo hapësira me fiskalizimin, por që
them që jam i kënaqur me ato çka kemi parë deri në këtë momente. E qartë, ka dhe pak kohë për të përfunduar në fakt sezoni. Ka akoma kohë, pritshmërit janë akoma, unë sot kam qenë pothuajse gjithë ditën në rrugë dhe kam parë një fluks të madh makinash me targa të huaja, kryesisht nga vendet e Ballkanit, sepse po të ishin vetëm nga Greqia, do mendonim se ishin bashkëdhetarët tanë, por kishte shumë nga Rumania, Hungaria, Ukraina, që vinë në mënyrë individuale në Shqipëri. Pra fluksi vazhdon akoma. E qartë, për të ndalur pak zoti Ozuni, cilat kanë qenë disa nga pikat më kryesore që kanë tërhequr njerëzit të huajt dhe shqiptarët? Atëre, normalisht që ky ka qenë një sezon pushimesh dhe sezon plazhi. Pjesa më e madhe e atyre që kanë ardhur, pjesa dërmuese, mbi 90% atyre që kanë ardhur në Shqipëri, kanë ardhur për plazh. Dhe pse kanë zgjedhur Shqipërinë? Përveç atyre që ne theksuam pak më përpara, lirshmëria dhe rregullat e Covid, hapja që i bëri qeveria shqiptare Shqipërisë, ka qenë edhe fakti që Shqipëria ofron një det apo një plazh me 2 dete të cilat kombinojnë atë çka njerëzit kishin marrë në Kroaci dhe në Maltëzi, pra bregdetin e Adriatikut, dhe atë çka kishin marrë në një pjesë të Greqisë me bregdetin e Jonit. Dhe kombinojmë plazhet ranore me të gjitha tipologjitë e plazheve të tjera. Kemi hapësira për fëmijë, për familje, kemi hapësira për të rinj. Kemi aktivitete për familje, kemi aktivitete për të rinj. Pra, ajo që deri dikur ishte jeta e natës, sot bëhet disi më ditën, por që vazhdojnë aktivitetet. Dhe kjo është një pikë atraksioni shumë e madhe. Dhe një pikë tjetër e rëndësishme që duhet theksuar është fakti që nga çdo pikë detare, plazhi, pushimesh, mund të arrihet në disa objektiva historik, arkeologjik, turistik në Shqipëri. Po të jesh në Vlorë apo në Sarandë, ke Gjirokastrën, ke Butrintin, ke Beratin, po të jesh në bregdetin e Adriatikut, ke Shkodrën, ke Krujën, ke Lezhën, ke dhe Tiranën. Pra, janë këto që kombinohen dhe i japin mundësinë që të mos bëhen pushimet monotone vetëm në plazh, por edhe të kombinohen me atraktivitetet e tjera turistike. Patjetër, ju përmendët deri tani zonat bregdetare, po në zonat malore në pjesën veriore të vendit duhet ketë më shumë investime pasi nuk mungojnë atraksionet shqiptare edhe në zonat e veriut. Investime normalisht që janë të mirëpritura gjithmonë sa herë më shumë. Por si vjet ka pasur një atraktivitet më të madh se sa vitet e tjera për zonat malore, pikërisht në sezonin e plazhit. Dhe ka pasur atraktivitet jo vetëm nga të huajt, ashtu siç ishim mësuar deri vjet, por ka pasur atraktivitet edhe nga shqiptarët. Pra ne si vjet kemi pasur dyndje turistë shqiptar dhe të huaj në kohën në sezonin veror në Valbon dhe në Theth, në Vermosh, normalisht dhe zonat apo rrethinat përreth qytetit të Korçës ka pasur një atraktivitet shumë të madh. Normalisht që duhet akoma më shumë punë, jo vetëm për shkak të investimeve në infrastrukturë që duhet të vinë nga pushteti vendor apo nga i qendror, por edhe nga individet, ata të cilët investojnë në rezorte, investojnë në njësi akomoduese, në restorante dhe në atraktivitetet të tjera private për interes turistik. Patjetër, janë bizneset, patjetër që punojnë për këtë aspekt. Dua të kalojnë një pikë tjetër, siç e tham dhe më parë, është vënë re një fluks dhe një radhë gjatë e njerëzve që presin dhe në pikat kufitare, por jo vetëm edhe në aeroportin Erinas. Si e komentoni ju këtë, të paktën kishin ndonjë thirrje qoftë edhe për instancat që veprojnë që të lehtësojnë masat e lëvizjes? Me thënë të drejtën, unë e kam përjetuar vetë, kam qenë shpeshherë në terren në pikat të ndryshme kufitare, ku kam vërejtur që pikat tona kufitare, apo sportelet tona, kam punuar me kapacitet maksimal dhe në mënyrë shumë të shpejtë. Pengesat kryesisht, të paktën në pikat kufitare toksore, vinë nga pala e huaj. Dhe kjo për vetë faktin që më marrim rastin e Greqisë, ku Kapshtica punon me 6 sportele pala shqiptare dhe pala greke punon me 1 sportel. Dhe automatikisht radhët do vinë. Kurse Rinasi ka një specifik tjetër, sepse si vjet ka pasur në një kohë shumë të shkurtër, ka pasur një fluks më të madh nga ai çka mund të përballonte apo nga ai që ishte menduar se mund të përballonte aeroporti. Unë kam parë në pistën e parkimit, në zonën e parkimit të aeroportit të Rinas, ku parkohen avionët, kam parë avion të parkuar edhe diagonal,
edhe pingull, pra jo vetëm në vendet e parkimit, sidomos në oraret kur nisen charterat shqiptarë, kryesisht për në Turqi dhe në Egjipt, dhe në oraret kur vinë charterat e shteteve të huaja, ato Çekis, Polonis. Gjithsesi, udhëtarët të shkojnë 3 orë ose të presin shumë nuk është disi normale, kështu që duhet merret dhe një zgjidhje? Në këtë lloj specifike në cilën jetojmë, sot është realiteti ditës sotme, sepse pengesat vinë edhe për shkak të kontrollit të imtësishëm të dokumentacionit. Normalisht që duhet një ndërhyrje nga institucionet që këto dokumentacionet të kenë mundësi të procesohen apo të kontrollohen pak më shpejt, pra shtimi i burimeve njerëzore në për sportelet. Por nuk mund të them që kësaj radhe është faj pikërisht i yni. Është një situatë që ndodh rëndom në çdo aeroport të kryesisht Europës që kam parë kohët e fundit. Thirrja do jetë kundrejt institucioneve shtetërore, kryesisht policisë kufitare, të ketë gjatë gjithë kohës sportelet aktive në aeroportin e Rinasit dhe një thirrje drejt aeroportit apo drejtuesve të aeroportit të Rinasit, Tirana International Airport, që të ketë një procesim në check-in sa më të shpejt, sepse shpeshherë kemi parë grumbullime ku kanë qenë 10 deske check-ini bosh dhe punojshe vetëm në 2 deske, kur mund të shfrytëzoheshin edhe 10 desket e tjera apo tavolinat e tjera të check-init që të procesoheshin më shpejt dhe të mos kishte grumbullime. Pra, problemi më i madh janë grumbullimet. Doja të cekja dhe një moment tjetër. Në fillim të sezonit turistik ka pasur një përplasje, në fakt një konflikt mes pronarëve që donin të ndanin zonën e plazhit. Ishte pikërisht në çelje ku mendoi që ishin marrë masat. Si e komentoni ju këtë rast dhe a duhet të ketë reflektim përderisa turizmi zë dhe një vend të rëndësishëm në Shqipëri dhe ka shumë pronar biznesesh? Ne kemi diskutuar pikërisht këtë temë disa herë edhe në studiot tuaja, edhe në momentin që ka ndodhur këto gjëra që priteshin zhvillime apo se si do të reagonte tregu apo turisti huaj gjatë për këto zhvillime. Fatmirësisht nuk pati ndonjë impakt, por kjo lë të nënkuptosh që për vitin e ardhshëm, sepse në këtë vit nuk kemi më çfarë të bëjmë, ndarja apo organizimi i zonave të plazhit të mos bëhet më në maj apo në qershor, po të filloj të paktën në janar që gjithsecili të di vendin e vet, gjithsecili të bëjë investimin në kohë dhe gjithsecili të marrë parasysh atë çka ka në patronazh. Dhe në këtë mënyrë do të shmangeshin normalisht të gjitha këto gjëra. Edhe një tjetër rast që në fakt është për të ardhur keq është edhe numri i viktimave që së fundi është shënuar mbytyjet pra në det ose edhe në liçene, por ka pasur sot, më së fundi ishte rasti 3 vdekjeve që ndodhen. Si komentohet kjo situatë dhe çfarë zgjidhje do t'i ofrohet përsëri kësaj? Mungesa e rojeve është shkaku i vetëm? Nuk mund të them që është vetëm mungesa e rojeve si shkak, ka dhe shumë shkaqe të tjera, kryesisht mungesa e kulturës së turistit në plazh, që do të thotë një turist i cili ka, një individ i cili ka 5 orë që rri në diell dhe zhytet menjëherë në ujë, ndryshimi i menjëhershëm i temperaturave bën që të kemi probleme kryesisht me zemrën. Por pa kaluar vetëm tek infarkti, ka pasur momente kur janë vonuar rojet për të shpëtuar. Pika e rojeve është ajo që ne kemi të paktën ja 4 vjet që diskutojmë dhe debatojmë. Çdo vit trajnohen disa, punojnë 2 javë dhe pastaj largohen dhe pikat e vrojtimit apo pikat e rojeve ngelen bosh. Duhet të merret në dorëzim i gjithë kjo infrastrukturë, ti themi, e rojeve të plazheve, do të merret në kontroll nga ministria apo nga një institucion i cili ta marrë në shqyrtim nga momenti i fillimit të sezonit turistik të plazhit edhe deri në fund, duke i mirë përcaktuar si në aspektin kontraktual, ashtu dhe në aspektin e trajnimeve. Di që shpeshherë janë bërë trajnime, por në aspektin kontraktual këto lën për të dëshiruar dhe individët ose largohen dhe e lënë punën fare, ose e neglizhojnë. Dhe normalisht është një nga kërkesat, apo të themi një nga sugjerimet që na vjen shpesh nga turistët e huaj. Të thonë, ne jemi mosha, apo persona, apo jemi me fëmijë që nuk dinë të notojnë. Një shqetësim i ngritur me të drejtë. Është normalisht një shqetësim i ngritur me të drejtë dhe është një shqetësim i cili qëndron nga të shumta shqetësimet që na vijnë. Ky është nga ato që qëndron vërtet. Flasin dhe shifrat vetë, sepse vdekje në det për gjatë 2 muaj. Dhe kemi dhe rastet e kundërta, ku prania e një roje plazhi ka shpëtuar 1, 2 apo 3 persona brenda një dite. Pra në qoftë se ai roja nuk do të kishte qenë, ata do të kishin humbur jetën. Ndërkohë, kemi rastet kur roja mungon
dhe ja se çfarë ndodh. Normalisht që është edhe një problematik tjetër që ka zona që kanë roje, që i kanë vënë edhe hotelet apo bizneset vetë rojet aty, por që janë në distanca shumë të largta. Dhe rojet në distanca shumë të largta e kanë pothuajse të pamundur të survejojnë të gjithë zonën në cilën janë ata shkuar. Gjithsesi këto mungesa vren dhe faktet vetë flasin dhe turistët vetë shprehen, kështu që duhet Duhet marrë në konsiderat me patjetër është një nga urgjencat e industrisë turistike përsa i përket sezonit të verës në Shqipëri. Ka dhe shumë të tjera problematika, por kjo është një nga ato që ka të bëjë me jetën e njeriut. Po. Për të thënë edhe një temë tjetër, në fakt doja t'ju pyesja juve një mendim, si mendoni ky sezon turistik që ishte përballë pas një kohë të vështirë pandemie, u menaxhua në sukses në kuptimin që nuk kishte një ndikim në përhapjen e virusit, u bë dezinsektimi i duhur, apo të gjithë stafet e hotelerive duhet ishin të vaksinuar, u mbrojt qytetari turisti nga Covid gjatë kësaj periudhe? Tani kjo është një pyetje shumë e vështirë për cilën jo më larg se dje kemi qenë në një diskutim me disa kolegë të fushës. Është një pyetje vërtet shumë e vështirë sepse është e pamatshme në kontekstin e Shqipërisë. Ne nuk kemi institucion i cili i ka ndetur në kokë të gjithë kësaj situate dhe ka marrë evidenta, ka marrë statistika, sepse ne nuk kemi bërë tampone, as në hyrje, as në dalje. Dhe kjo është shumë e vështirë për të matur. Unë them se të paktën nga shifrat që kanë qenë publike gjatë gjithë kohës dhe nga ato që kemi përjetuar personalisht gjatë këtij sezoni veror, unë themi që është menaxhuar deri diku mirë. Them deri diku sepse ka pasur plot raste ku janë neglizhuar dhe kemi parë në disa hotele që janë neglizhuar masat, kanë qenë dezinfektantët kanë qenë bosh ose kanë qenë shumë të rrallë, ose hotelet nuk kanë bashkëpunuar pothuajse fare me instancat e shëndetit publik kur kanë pasur raste që i kanë evidentuar me shenja dhe thjesht i kanë nxjerrë nga hoteli që të mos kishin probleme, sepse parashikohet që në momentin që turisti infektohet dhe është në ato hotel, duhet të qëndrojë 14 ditë në ato hotel. Dhe njësitë akomoduese shqiptare kanë pasur gjithmonë frikën që do të konsideroheshin që janë hotele ku ka të infektuar dhe nuk do të kishin më turist. Dhe kjo i ka bërë disi që ta anashkalojnë dhe t'i shmangen kësaj situate. Në tërsinë e vetë, mund të them që ka qenë një situatë e menaxhuar deri diku mirë. Atëherë mbetet që të gjitha të korrigjohen në vitin tjetër të sezonit turistik. Shpresojmë që vitin tjetër të mos kemi më këtë situatë, por shpresojmë që të paktën problematikat që përsa i përket jetës së njerëzve dhe sigurisë së turistëve në Shqipëri të zgjidhen një herë e mirë. Jemi në 2021 tashmë dhe diskutojmë për problematika që duhet ishin zgjidhur të paktën 10 vite më përpara. Faleminderit zoti Ozuni për pranimin e intervistës.